Të nderuar televizikues, mirëmbrëma. Ja ku jemi takuar përsëri në minutat e emisionit tonë të përjavshëm Meridian 19. Është një ngjarje e madhe për kombin shqiptar, një ngjarje që ka pritur prej shekujsh. Bëhet fjalë për pavarësinë e Kosovës. Një shtet I cili sot ka jubileun e krijimit të tij. Pikërisht për të bërë një analizë se si lindi lufta e ushtrisë shërbimtare të Kosovës. Si e përpëlloj durë si krizën e madhe humanitare, e cile erdi si rezultat I operacionit shovinist patkoj. Dhe ku është Kosova sot? Kam tëftuar juristin dhe studiuesin e njohur autodidakt të durës, Zotin Skender Kapiti. Mirë mbrëma, Zotin Kapiti, dhe mirë serë dhe në studin e Meridian 19. Mirë mbrëma dhe ju falenderoj për ftesën. Atëherë, do të nisja me një pyetje të drejtë për drejtë. Si studiues I historisë në kontekstin pan-shqiptar, çfarë përfaqëson 17 shkurti? 17 shkurti I vitit 2008 me shpallën e pavarësisë së Kosovës plotëson deri diku, por jo plotësisht, kuadrin e pavarësisë së plot të shqiptarëve, pavarësisht se në dy shtete. E thash jo plotësisht, sepse ka edhe treva të tjera shqiptare që janë në vendet fqinje. Jemi faktor në Ballkan, Zoti Kapiti. Tashi përfundimisht me krijimin e shtetit të Kosovës, jemi faktor dhe aktor potencial në Ballkan. Duan apo nuk duan armiqt tan, që nuk e di deri kur do ta vazhdojnë armiqësinë, po duan edhe nuk duan edhe politikanët tan. Nga një konvershtrim juaj përpara 17 shkurt të vitit 2008, kemi qenë më inferior në skakjerën gjeopolitike se sa sot, apo jo? Inferioriteti ju, në fakt që ta kuptojmë, ka këtë kuptim. Ne si racë dhe si kombi jemi kombi më I lashtë në Europë. Jemi më superior se fqinjet tanë. Dhe pikërisht, gjelozia e madhe dhe frika që kanë fqinjet tanë për epërsinë e racës shqiptare, sidomos individualitetin e saj, ata gjithmonë na kanë sulmuar ne për të na zhdukur fare si kombi. Por ajo që kjo është merite jona, po ama kemi edhe dobësi tona. Kush është dobësia jonë? Nuk po hymë në thellësit e shekuj me ilirët me pëllazit, po po vim ke pushtimi turk. Pushtimi I Shqipërisë nga Turqit e gjeti faktikisht popullësinë shqiptare të asaj kohe, pa një ndjenjë të lartë kombëtare. Kush ishte faktor? Është kultura, feja dhe tradita. Ne nuk ishim një fe, një qendër kulturore, fetare. Në kuptimin e asaj, sepse edhe klerin e vendoste patriarkana dhe Roma. Nuk ishim një gju të shkruar, nuk ishim një liturgji kishtare, këto ishin dopsit të tona. Tjetër, nuk ishim një bosht politik, gjithmon të përqarë, kjo për arsyje, sepse ishte politika përqarë, së ndo e kanë filluar që me Romën, vazhdu me Bizantin, vazhdu me Turqit përqarë, së ndo, ishte edhe pozicioni geografik, shumë I vështirë, shumë I ndërlikuar, me krahinat të ndara, pra gjithmon mbetëm në kuadrin e fisit të principatës bajraktarizmave. Dhe kjo në kanë ndjekur fatkeqësisht gjatë gjithë historisë. Zote Kapiti, jemi një kom vital, madje edhe operacioni patkoj, me synim deportimin e shqiptarëve etnik Kosovës, synonte asgjësimin, ndoshtë të pjesës më vitalet kombit shqiptarës, si është Kosova, apo jo? Operacioni patkoj I Miloševićit është në vazhden e pregatitjeve, si të thushë, e strategjisë panslave për të zhdukur kombin shqiptarë. Pra ishte një ide më e vjetër se Miloševićit? Më e vjetër, kjo e ka që në projektin e Garashaninit të vitit 1824, sepse Serbia ka përdorur edhe potencialet akademike dhe shkencore, ka pas program, ka pas strategji për të na asimiluar dhe për të na dëbuar fare, qoftë duke na dëbuar, qoftë duke me genocid edhe duke na asgjësuar si substancë shqiptare. Pra është një platform akademike shkencore dhe kjo platform ka vazhduar me Dobrica Qosiqin, me Ivica, me matë që ka fituar qmimi Nobel, pra kanë pasur projekt Ivo Andrić që ka fituar qmimi Nobel, po që fakt keqësisht I librat e ti I gjemë edhe në për këto tonat. A I ka shkujtë një si të shpëngullim shqiptarët nga Shqipëria, si të asgjësojmë shtetin shqiptarë biles, ka një program, gjithmon ka një program që në platformën slave, Serboslave, në shërbim të asaj Ruso-Slave, është që ta asgjësojmë substancën shqiptare,
ta zhdukin popullin shqiptar, gjithmonë e kanë pas si rrezik të kombit të tyre ekzistencën e kombit ton, ekzistencën e shtetit shqiptar. Gjithnjë kanë punuar që ne të mos krijojmë shtetin ton. Megjithëse zoti Kapiti për fat të mirë, po. Dhe vetë 17 shkurti i vitit 2018, shpallja e pavarësisë është vazhdim i luftës për pavarësi të shqiptarëve, të gjysmës së kombit shqiptar. Është një vazhdim, është një luftë 100 vjeçare nga viti 1912 e këtej. I popullit të Kosovës për pavarësi. Për fat mirë zotë Kapiti, sot jemi në anën e duhur të gjeopolitikës. Sigurisht pavarësia e Kosovës u mundësua veç rezistencës së madhe të shqiptarëve edhe nga mbështetja e fuqishme gjeopolitike e aliatëve tan strategjik Britanisë së Madhe dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës plus shumë shtetet perëndimit. Shqipëria sot vendi NATO-s, Kosova ka raporte shumë të ngushta me NATO-n, ndërsa Serbia nuk është vendi NATO-s. Pra, duke qenë se për fat mirë jemi në anën e durë të geopolitikës dhe në anën e aleancës më të madhe ushtarake por edhe demokratike, sa ndikon kjo në rritjen e ndikimit të kombit shqiptar në pacullin geopolitik të Ballkanit dhe më gjerë? Ne faktikisht jemi sot aktualisht një faktor që na merr në konsiderat edhe Perëndimi, na konsideron si faktor stabiliteti. Po, ç'është e vërteta, që të jesh një faktor real stabiliteti, duhet të konsolidohesh njëherë si shtet, me standarde dhe nivele. Duhet konsolidimi i demokracisë. Edhe i ekonomisë, ndoshta. Edhe ekonomisë. Nisë nga protesta dhe emigrimet i shtetëve të Kosovës. Po, ta themi një diçka, sepse ky emision ka shumë dimensione, nuk mund bëhet në një kohë shumë shkurte, sepse vetë situata duhet të përfshi element historik, ekonomik, politik, geostrategjik, është shumë e konklavitur për ta dhënë këtë mision. Duhet një studim akademik më së shumti, por që duhet të themi këtë se sot aktualisht ne si gjithmonë populli shqiptar, gjithmonë betejat luftarake i ka fituar. Jemi populli më historik që kemi sakrifikuar më shumë se çdo popull tjetër për numrin e popullsisë. Por gjithnjë ne betejat politike i kemi humbur. Ose jemi vonuar. Nuk dimë të bëjmë shtet. Sepse ne gjithmonë na ka tradhtuar paria politike. Dhe fakti që ne jemi të vonuar, do të argumentojmë këtë. Jemi të fundit që e fituam pavarësinë nga perandoria turke. Në një kohë ku perandoria turke ishte çuje së mura e Bosforit. Dhe perandoria turke iku në atë drejtë sa ishim ne shqiptarët që e shkatruam për atë perandorinë turke, perandorinë otomane, sa ashtu një deri në atë kohë se ishte një jas turke. Ishin kryengritjet shqiptare. Ishte lufta jon, perandoria turke ra prej luftës së shqiptarëve. Dhe lufta e parë ballkanike ishte luftë, ishte si thosh një lloj kryqëzate panslaviste, jo kryqëzate panslaviste për të ndarë Trojet shqiptare. Pra ne Turqia ra prej nesh, prej luftës tonë, prej kryengritjeve shqiptare, nuk kishte takat për të marrë veten. Tjetër, po ta shikojmë edhe komunizmi këtë kene më shumë vetëra se sa e shemëm ne. Pra, konsumoj vetën komunizmi ra. Pra, të fundit në Shqipëri. Vendosin e demokracisë. Po jemi edhe të fundit në konsolidimin e demokracisë dhe në integrimin e Europës. Pra, ne sakrifikojmë, populli bën sakrifica, paguan gjithçka, paguan haraqet dhe shkaktari gjitha këtyre është politika. Dështimi i politikës tonë. Zotë Kapiti, të kthehemi pak të pranvera dhe vera e fundit e shekullit të 20, e mijë vjeçarit të dytë, kur Durrësi u bë një kamp i madh humanitar që priste njerëz të shpërngulur, fëmijë, gra, Durrësi që tregoi një zemër të madhe. Bëj fjalë për vitin 1999. Ishte ky fundi i vuajtjeve apo fillimi i asaj se çfarë do të ngjasë me Kosovën, pasi edhe sot kemi një Kosovë ku shumë shtetas kërkojnë të emigrojnë, të largohen. Pavarësisht se rrethanat janë krejtë ndryshme, atëherë deportoheshin nga makina vrasës e Miloševićit, sot kërkojnë të largohen nga ekonomia e dobët. Me që përmendë qytetin e Durrësit, ndoshta do të largohemi pak nga pyetja juaj, të zgjerohemi pak me tutje, do të tregojmë se
rëndësinë e gjithë shqiptarëve të Durrësit. Durrësi unë kam quajtur një si New Yorku i shqiptarëve. Është pika kryesore e orientimit perëndimor të shqiptarëve. Aq sa domethënë edhe në regjimin komunist ka qenë qyteti më indiferent, më neglizhent ndaj komunizmit. Këtu frynte era perëndim edhe në kohën e komunizmit. Edhe më herët akoma ka qenë gjithmonë në Venedikun, pra ka pasur një kulturë dhe një orientim perëndimor Durrësi, jo në ndikimin otoman. Pastaj Durrësi ka tjetër se është kryeqyteti i parë shqiptar me princ Vidin. Këtu vendos Selin princi shqiptar Vidi. Këtu bë edhe lufta për mbrojtjen e princ Vidit. Në mars të 1914. Edhe më përpara nga Durrësi erdhi, edhe më përpara princ Vidit, këtu zbriti Ismail Qemali për të shku në Vlorë, këtu kaloi edhe Isa Buletini, këtu erdhi luftoi Isa Buletini dhe Bajram Curi për ta mbrojtur princ Vidin kundër rebelëve të Haxhi Qamilit. Pra Durrësi nuk është një diçka. Dhe që ta dim shumë mirë, unë kur kam qenë i vogël, shumë i vogël, baba im më ka thënë kështu, që në luftoj për pavarësi në Kosovës në vitin 1912-1913 në Kosovë, po luftoj për ta mbrojt Durrësin. Sepse, që atëhere, kishte disa vjesha të kë shovinizu, të kë antishqiptarizmi, të kë verberia serbe që thonin, Kosova është djepi Serbis, ndërsa Durrës është porta e serbëve. Edhe kanë qenë ushtarët serbë në Durrës në fillim shekull 20? Po, kanë ardhë në, e kanë pushtuar bile Durrësin në atë kohë dhe nuk donin të largoshin për këtu. Mirë po, Europa, po ta shikojmë, sepse po ta shikojmë ne shqiptarët, kush janë armiqë tanë, të ne shqiptarëve që kemi qenë kaq dënuar. Në kohën e pavarësisë të vitit 1912 ne kemi pas armik të asaj 5 shekullor kemi pas perandorin turke. Pastaj u bën shtetet fqinje, që u turën si jenat për të zënë vendin dhe për të natë soptu dhe për të natë asgjësu. Kemi pas Europën, pra u bën tre, dhe kemi pas edhe politikën tonë, pra vetë vetën, pra shqiptarët kanë pas shumë armik. Faktor kunder. Do themi ne, për shumë, që ne me vërtet kërkojmë për të shku në Europë. Por Europa duhet na kishte qenë mirë njohëse në shekullin 19, për vetë faktin se në kohën kur shqiptarët e paguin në shtrejt me qendresën e Skënderbeut, na quanin mbroja e krishterimit, kapiteni i selis shenjt Skënderbeu, mbrojtja e krishterimit, ne u shkatrum, qem duke u shfarosur si komb, duke rezistu turqve, më shumë i shërbyem atyre në fakt. Dhe kur erdhi fundi, na qenë mos mirë njohës. Bën gjdeshen me trojët shqiptare. Trojët shqiptare, Europa i përdori si pazar, dhe sa dhe Turqia ja u lanë dorë shtetet të Europës. Shtetet e Europës na coptuan. Mbile edhe po ta shikosh në hartë, kemi një Shqipëri vertikale. Thjesht për të mos lanë për dalë serbet, të sepse po dilin serbet, do ishte Rusia. Dhe si ta kemi këtë, të kalojmë në një aspekt tjetër, që është ky panslavizmi, se ne themi panslavizmi. Panslavizmi është një doktrinë që e ka formuluar më shumë Nikolaj, një studiues Danielski, i cili shprehimisht thot kështu, që ta dinë mirë. Armiqt e perëndimit të Europës së Perëndimore nuk është Turqia dhe islamizmi, po jemi ne slavët dhe përfaqësuesja jon Rusia. Çfarë nën kupton? Me këtë nën kupton se kanë pas strategji për ta pushtuar Europën, kanë pas strategji për të ndërtu një perandori të madhe botërore slave me qendër Stambollin, bile atëherë quaj dhe i patenvua dhe emrin Carigradi, dhe thonin. Po kjo e mbeti një doktrin. Ajo mbeti një doktrin, për ama në vitin 1867, po ta kemi parasysh, se ai që e perfeksionoi dhe rrezikoi këtë punë që Stalini, miku i popujve vetvegjël, Stalini ka thënë Kissinger, nuk është e vërtetë se ne krijuam hatërmetik e Stalini, po Stalini ka zbatu platformën panslaviste, dere sa ndave dhe Gjermanin, ja, sepse doktrina panslave thoshte, ne do të shkatrojmë Austro-Ungarin, do të gjunjëzojmë Gjermanin dhe do të pushojmë mbi Turqin. Janë platforma të thella këto. Dhe, po të shikoni, kur u formua shteti Gjerman, se po hymë një histori edhe globë nuk e dhja dhe po dalë... I vlenë analizës geopolitikë dhe Shqipëris. Problemi
problemi ka qenë shumë I ndërlikuar. Neve duhet ne nuk duhet ta mësojmë historinë, po duhet ta studiojmë për të nxjerrur gabimet që të mos I përsërisim më. Të ndërgjegjësohemi se kush është dhe në planin e saj faktikisht nuk është perandoria otomane ajo që na ka rrezikuar shumë substancën, por është platforma panslave për të na zhdukur ne si kom. Pikërisht këtu duhet të ndalesha, ndoshta kjo platformë e cila u mishërua me operacionin patkoj, genocid dhe deportim si në eksodet biblike, zoti Kapiti, dhe dursi, kjo kryeqendër perëndimore e Shqipërisë u përball me qindra mijëra njerëz të cilëve u hapi zemrat. Po, shkujtoni, ç'mani mend nga ajo kohë? Unë mbaj mend sepse aty ke drenica, përveç se vinin vullnetar nga ajo, vinin edhe të dëbuar. Jo refugjat, të dëbuar, se ishin po vinin në trojet e vet. Ju lutem regjia, nëse keni pamje të kohës së vitit 1999, të na ilustroni, po zoti Kapiti vjoni. Dhe vinin këtu. Unë I takoj ato dhe ato kishin një simpati, ka një ndjesi historike për Durrësin. Sa thonë më mirë flem jashtë këtu në Durrës, sesa të shkojmë në qytete tjera. Po duhet përmendur edhe një fakt tjetër sepse përveç pritjes vllazërore të njerëzve të një gjaku, një rol të rëndësishëm atko ka luajtur edhe pushteti lokal. Në atko ka qenë Gorea, shkon të qadër më qadër, interesohi shumë, bile ne qonim edhe listën tek pushteti vendor se ku do të sistemoheshin, ato I dërgonin qoftë në qendrat e akomodimit ku ishin shpërndarë në qytet, po I qonte edhe për familje, por me sa duket tek kryebashkiaku asaj kohe ka ndiku se me sa duket me sa kam dhjen një ka dhe të shoqen me origjinë nga Kosova, kosovare, dhe e ka ditë shumë mirë genocidin dhe të qanë ato dhe ka pasur një ndjesi, ashtu si kurse edhe shqiptarët e Shqipëris e mësuan shumë mirë me rastin e dronit në Beograd me atë histeri antishqiptarizmit të pazakont ku bërtisni vrisni shqiptarët. Pra, bëj fjalë për vitin 99, kur nga qytetari I pari Durrësi që ishte kryebashkiaku zoti Kore, e deri tek I fundit të gjithë u hapën zemrën këtij populli shqiptar që ka jetuar për më shumë se gjysmë shekulli ndar. Megjithëse në atë kohë, domethënë ishin ngjarjet e 97-s, Shqipëria domethënë ishte vinte vetë dërmuar. Ishte dërmuar vetë, kishte kapacitete, por ka qenë lartësinë e dur pushteti vendor ashtu si gjithë qytetaria. Pra ishte një akordancë, ishte në akordancë pushteti me zemërgjësinë e popullit të një gjaku. Kjo është për të theksuar dhe për të përshëndetur, për ta edhe thjesht për një rikujtim. Ndërkohë, rënqet se janë vërtet pamjet që po na ofron regjia tashmë, zoti Kapiti, vinin bitë e shqipeve nga emigracioni, u betonin në lokalin Drenica dhe shkonin drejt për drejti në luftë kundër armikut. Që mbani mend nga kjo kohë? Ajo ishte një diçka shumë rënqese, fakt, unë e kujtoj me shumë mall atë, mbile është një ngjarje më e mirë e jetës time, më bëj zemra malë mu dhe asu se vinin nga Perëndimi, nga Amerika, vinin nga Luksi, me dur të bardha, parudha, djem diskotekash, djem shefi, vinin për të shliru për dënë jetën për Kosovën. Ma dje ka më kujtojtë se pa të ardhe dy gazetarë grek në atë ko, kur erdi batalioni Atlantiku nga Shtetet Bashkuara të Amerikës me uniforme në mënyrë të organizuar dhe kështu, ata kujtonin se është reklam që s'ka mundësi të vinë djem nga Amerika për të shku për të luftu, se me vërtet ka ndodhur revolucioni grek për pavarësinë e Greqisë, po s'ka ardhur nga Perëndimi për ta çliru. Po them edhe këtu se më shumë çliru, më shumë pavarësia erdhi edhe për shqiptarët kështu, po me fjalë ishte një diçka, kishte një hov, një vullnet të jashtëzakonshëm për të kthyer në Kosovë. Që rrallë ka ndodhur tek popujt tek popujt e tjerë. Ishin binë që kur nuk kishin qenë Kosovë, kishin lindur në Perëndim. Kishin disa që mezi e flisnin shqipen, se flisnin anglishtën edhe kështu. Kishin vendet e punës, ishin shqiptar. Madje qendra Durrësit të Drenica kanë ardhur vullnetar të huaj se kishin parë në tepër kanë ardhur skocez, gjerman, francez për të shkuar në Kosovë. Edhe shtetas të Bashkimit Evropian, jo shqiptar. Jo shqiptar. Thjesht që nuk u pajtonin me ato dhunë dhe deportim dhe luftuan në krah shqiptarëve. Unë kam pasur një francez aty. Ishte rrethmosësh 55 vjeç shu. Ai kishte qenë në Çad, kishte qenë në Kuwait dhe kishte medaljen në stuhia e shkretirës. Dhe atë medalje ma ka dhënë mua. Që nga një kujtim jashtëzakonshëm I vyer. Nuk e morën në studio se dia që do të hapi kjo, po tash po më kujtohet, më ka dhënë medaljen në stuhia e shkretirës. E kishte ai madhamus, kishte qenë atje, tha na mbaj aty për kujtim këthe.
Në operacionin Desert Storm. Pastaj, masi u shliru Kosova, kanë ardhë disa student nga Anglia, kishin ardhë në Itali, dhe profesori atyri ju kishtë të thënë në qofse, do një të mësoni për historinë e luftë e ushtisë më të re të Europës, në Durrës e Drenisë, ata erdhën studentet edhe e vizitu në Drenisë, sa aty ka qenë edhe muze. Pra, ka shumë gjera për të thënë, po, ishte një vullneti jashtë zakonshëm, sa që, po, të ishte një mobilizim i madh, do kishte një Kosova, pavarësinë, do ta kishte marrë që ditën e hyrjes së NATO-s me shtirimin e Kosovës. Zoti Kapiti, nga një deportim shnjërzor i makinës vrasëse të Slobodan Miloševićit tek një eksod tjetër nga Subotica drejt tokës hungareze për të shkuar në Perëndim. Kjo kohë e shkurtër e pavarësisë nuk e ka mjaftuar shtetit brisht Kosovës për të bërë shtet me një ekonomi të shëndosh. Unë personalisht do të preferoja bashkimin kombëtar, nuk do të mërqende të quaja Kosovën shtet. Por, duhet them, ç'është ky eksod i shqiptarve të Kosovës drejt Perëndimit? Cili është skenari? Këtu... Apo është vetë mirimi, papunësia, keqeverisja e klasës politike të Kosovës? Këtu unë them se ka shumë faktor. Mendoj që ti rallisish këtu, do më thonë, duhet ishë i para pregatitur që ti thush, po gjithësi, të kubi pysë këtarishtë, një këndvështrimi juaj. Nuk, po nga këndvështrimi momental, them kështu, që kjo është, si thushë, ka manipulimin brenda, ka kushtet ekonomike, ka dhe politikën, jo në vendin dhe në nivelin e duhur të politikës kosovare, dhe kjo eksodi në Kosovë, po më kujton eksodi në viteve 90 Shqipi, që zduhet të ndodhi në Kosovë. Ky eksod po ndodhë në Kosovë tashin në shtetin shqiptar, ku këthimi pas qëllimit të Kosovës ka qenë një këthim biblik që çuditi botën si ka mundësi që shqiptaret me kaq zel, në mënyrë masive dhe me kaq mall kthehen në atë dheun e tyre. E bëjt po kthehen pas 2000 vjetës, po pasi e kanë regullu ekonomin, kurse bosnjakët janë kthyer akoma dhe nuk kthehen kur. Ne u kthyem atje dhe e ndërtuam, ishte çudia më e madhe se e ndërtuam. I zhduken pasojat e luftës aq shpejt, saqë nuk mund gjesh sot pasojat e luftës të Kosovës, të atyre djegje vrënimit të qyteteve të fshatrave. Pra, ky është populli jon. Kjo është e vërteta e shqiptarëve të Kosovës. Shqiptarët e Kosovës kanë edhe këtë dhe në kohën e Titos kur emigronin, e blinin dhe e riblinin tokën e tyre për të mos elshuar. Aq është tek ishte kjo. Dhe kjo po më ndodh një çudi, çfarë ka, dikujt i intereson kjo punë. Thjesht ka fajt edhe Europa, që nuk i ka liberalizuar vizat Kosovës, dhe ne na i liberalizoi me vonesë. Nuk di se kush të bën edhe atje. Thjesht kjo po na dëmton ne. Sepse mund të bën i paraprind ka një strategji të stërholluar këtu që duhet kuptuar, nuk janë rastësore këto. Që të mos liberalizohen vizat dhe ti thot ajo ja ku janë shqiptarët. E kanë fituar pavarësinë, e kanë bogtes, do të spekulojnë shumë ato që na kanë penguar dhe kanë deshtrazion, kjo është në shërbim të atyre të armiqve tan. Pra ne politika e Kosovës duhet ulet mirë. Duhet them se edhe ajo, ashtu si politika 100 vjeçare në Shqipëri, duhet të ndreqet, nuk duhet të rrinte 6 muaj pa krijuar qeverinë. Pra Tirana ka dhënë shembullin e keq edhe në Prishtinë, përsa për këtë çështje. Ka dhënë Tirana shembullin e keq, sa po të përmendni një fakt, në vitin 1912-1913 kur u shpall pavarësia me tollovin që ndodhen në Shqipëri në atë kohë. Edhe Perëndimi tha, si këta nuk dinë të qeverisin. Aq sa krijuan edhe atë marrveshjen traktatin e fshetë Londres për ta coptu, për ta azhësu fare Shqipërinë. Po fati i madh që në Kongresin e Lushës për një vit bën mrekullin më të madhe shqiptarët dhe i tërgun botës se kush jemi, në organizimin ushtarak qeverisës e detyrun lidhjen e kombëve. Pra, ne kemi potenciale, kemi, po ku janë, ku është politika jonë, përgjësia për gjithçka është e politikës shqiptare, gjithmonë paria jonë, si të thuash, nuk është në nivelin duhur për të mos thënë, po të rathon interesat, atje duhet parë një diçka, ne e përmendë fjalën e bashkimit kombëtar. Or, bashkimi kombëtar është i pashmangshëm. Fundja nuk ka kuptim dy shtete shqiptare në Ballkan. Po dy shtete shqiptare në Ballkan edhe Europa nuk i intereson sepse në integrimin në Bashkimin Evropian do jemi dy shtete që do kemi nga një votë. Pra do kemi dy shtete, do jemi sa
do kemi dy vota sa për shembull Gjermania që janë shtetet të konsoliduara. Ndoshta edhe në OKB do të kemi peshë të madhe specifike pasi dy vota. Sigurisht kam bindjen e plotë që Kosova pas pak vitesh do të ketë një vend në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Dhe ne themi kështu që ne do të bashkohemi në Bashkimin Evropian. Mu nuk më pëlqen kjo, është mirë të bashkohemi para se më hyjnë Bashkimin Evropian. Pse do thumin e? Po pse katër vilajetet shqiptare ishin të bashkuara në perandorinë turke? Po kështu edhe katër ndarë, Dardani, Epir, e Prevali ishin në kohën e Psera, në kur të shkojmë në Europë do bashkohemi ne? Të bashkohemi, është e mirë që të bashkohemi para se të hyjmë në Europë. Madje edhe Mussolini e bëri Bashkimin e Shqipërisë me Kosovën. Ne, po e bëri Mussolini, Bashkimin etnik të parë e bëri Mussolini. Pra zoti OERD është një u shpërndam shumë në këto qështje. Jo, është një temë vërtet e jashtëzakonshme ku geopolitika, vuajtjet e një populli, skenarët e të shqiptar janë të ndërthurë në vite, zoti Kapiti, dhe nuk mund tjetë rasti. Kjo nuk është rasti se e thashë dhe njerë, politikisht gjithnjë kemi punuar kundër vetës. Fajn e ka gjithmonë politika. Zoti Kapiti, flasim pak për Kosovën sot dhe profilin e klasës politike kosovare, a është ajo e denjë që të qeverisë një komp, pjesë të një kombi që ka vuajtur, që është gjakosur nga lufta për liri, apo është një klasë politike e pa denjë që po e çon Kosovën në qërë sokak? Kosova ka një specifik të veçantë. Kemi protesta, po? Kosova e fitoi dhe pavarësinë kombëtare dhe politike, po dhe filloi demokracinë njëkohësisht. Kjo është shumë e vështirë. Kosova ka qenë një koloni. Dhe gjatë këtyre 100 vjetëve koloni, Kosova nuk ka qenë e lirë në rrugtimin e vetë për prosperitet, për zhvillim. Dhe po ta shikojmë këshu, në këtë 7 vjetor pavarësie, Kosova ka arritur shumë, nuk do të themi që s'ka arritur, nga një koloni që si ishte kur shtetë i persekutuar, i ndjekur, janë nëmbi popullën e Kosovës gjatë të 100 vjeqare, janë zbatu planet genocidiale më të pashemëta, për të qfaros, Kosova ka qenë për mbjetes në këto një qeveri, dhe ka rritur shumë, ka kryuar institucionet, parlamentin, qeverin, pushtetin vendor. Ta që do të teme dhe pak për këte, se po dalim nga tema, është kryuar një shtet, Kosova që uatë shtet multietnik. Në fakt, në panoram, duket multietnik, pa tje jemi 90% shqiptarë. Pra, po ta shikojmë që në garnitur, Kosova i nga një farë shëbëa e dvogl, se dha tjesh. Shtetë bashkuat Amerikës janë shteti i emigrantëve, ati kanë liri gjithë ashtu. Po ama, po të konsolidohet demokracia, si shduhet, konsolidimi demokracisë, krimi shtetit ligjor, i jep, që e si dushti multi etnik ose kështu, pa ati është shtetë shqiptarë, por ama, duhet të bëjnë shqiptarët. Zotë Kapiti, opinioni juaj për zotin Marti Atisari? Marti Atisari thjesht ra viktim e propagandës serbe. Qëllimi ishte për ta dekriminalizuar luftën e Kosovës, një luftë të drejtë. Dhe zoti, Europa bënë një gabim të madhë. Me vërte, Kosovë është qëru nga NATO. Thjesht për të kompensu një pa drejtësi të madhë që në ka bërë Europa. Fati madhë ishte Shtetet Bashkuarët Amerikës, alati madhë që mori për sipër për të vunë vend një të padrejtësi historike që në kushtoj shtrejt. Por, duhet thënë edhe kjo, me hyrjen e NATO-s në Kosovë me 12 qeshor të vitit 1999, automatikisht Kosova duhet shpalë të pavarësinë. Nuk ishte pse bëhet eksperiment. Pra ishte evoluar pakoj e Atisarit? Sepse një vend, sepse lufta e Kosovës kundër Serbisë nuk ishte konflikt një disë shqiptarëve dhe serbe, si çdon të bën Atisari dhe ato që punojnë për Atisarin e Karla del Ponte. Ky ishte një luftë 100 vjeçare popullit shqiptar për pavarësi, për t'ju bashku shtetit am. Kështu ka qenë gjithmonë lufta e Kosovës ka qenë për t'ju bashku shtetit am. Ani pse shteti shqiptar asnjëherë politika shqiptare nuk e ka deklaruar këtë si strategji. Dhe po them një diçka që as në shekullin 19, as në shekullin 20, dhe as sot ne nuk kemi një strategji kombëtare. Më thuaj mua, ku është strategjia jonë kombëtare? Çfarë duhet bërë sipas jush? Sipas pyetjes suaj,
është kjo. Duhet ndërtu strategjia, duhet ndërtu platforma. Këtu nuk duhet anashkalu Akademia Shkencave, nuk duhet elita kombëtare, elita patriotike. E vërtet, mos të rrim si në shek, si në vitin 1912 dhe 1915, dhe që ka thënë sekretari i legatës Romune në vitin 1912-1913 në Durrës, që ishte që luftoi kundër rebelëve krahas shqiptarëve, ka thënë kështu. Në këtu hyjn mjete, para, ndihma nga të gjitha anët, thjesht për t'ju shërbyer atyre që nuk e duin Shqipërinë. Dhe nëse merr dikush ndonjë iniciativë të ndershme patriotike dhe kombëtare, askush nuk i shkon atij përpara. Këtu duhet të ndalesa mua. Dhe për këtë zotë herë, unë kam shkruajtur një artikull. Patriotizmi dhe demokracia, dy virtytet e munguara të politikës shqiptare. Atëherë, folëm për politikën, kemi një lider që vjen nga një brez i ri në Kosovë, mjaft i përgatitur, mbështetet si flak të bashkimit kombëtar, bëhet fjalë për zotin Albin Kurti dhe partinë Vetëvendosja. Pse nuk arrin të bëjë ai majorancë në Kosovë? Fatmirësisht ideja bashkimit kombëtar dhe patriotizmi ekziston. Lëvizja Vetëvendosja, protestat e tij të fundit, për mendimin tim, unë i kam quajtur protestat e dinjitetit. Pse votohet pak Albin Kurti në krahasim me të tjerët? Po ta shikosh me atë që në Shqipëri s'ka fare, po thuaj se s'ka fare, ai votohet shumë. Jam dakord këtu. Po duhet ta dimë edhe këtë. Populli i Kosovës është i ndërgjegjshëm, e diçmë kanë thënë mua disa shqiptarë të Kosovës, jo, nuk ju them kosovar, ju them shqiptar, se aty ti thua që kosovar zon. Më kanë thënë kështu. Dëgjota, ne nuk i durojmë padrejtësitë. Ne jemi ndeshur me Miloševićin, jemi ndeshur me Rankovićin. Kemi humbur jetë me mira njerëz kundër regjimit, por ne thot derisa të njohim pavarësinë, po na vjen vështirë për të bërë protesta kundër politikës tonë. A më kupton? Dhe Albin Kurti gradualisht po rrit, nuk ishin të vogla ato protesta. Po tash e vogël të duket që Albin Kurti mori bashkinë e Prishtinës? Pra aty sfiduan dy partitë më dha. Ka filluar të ndërgjegjësohet votuesi kosovar për ta deleguar votën tek partia Vetëvendosja? Po. Po ndërgjegjësohet, i shef edhe protestat. Dhe më merrem me protestat e dinjitetit. Kuptohet, nuk po hyjmë me detaje. Dhe gjarës... Po qeveria e Kosovës pse i plotësoi dy kërkesat? Pra ajo i dinte këto, po ishte e dobët, nuk i mori vet. Protesta. U shkarkua ministri serb. Një popull që nuk proteston, një popull që nuk është revolt, ai pajtohet me të keqen. Nuk duhet pajtu me të keqen, nuk duhet pajtu edhe me mashtrimin. Mashtrimi është dënohet si vepër penale, e jo më të drejtosh të vazhdosh çeliset nga mashtrimi. Në momentin që një politik, një qeveri ballafaqohet dhe mashton, ajo do të ikë nga pushteti. Zoti demokracia, bile po them një diçka, kam shkruajtur edhe këtë, nëse demokracia do të ishte kështu siç është jona, ajo është vetëm thashë themnaj dhe mashtrim. Zoti Kapiti, a ndikuan ngjarjet e Beogradit në atë dashurinë e çdo shqiptari pasi pam në ndritjen e projektorëve të stadiumit Partizan në Beogradit, pavarësisht se regjia serbe e largoi kamerën dhe më pas i pam planet të përsëritura, kur një djal kavaje si Andi Lila, një çundurës si Orges Shej mbrojtën të parët flamurin kombëtar dhe s'kishte gjë më të bukur kur krahas tij vraponte Taulan Xhaka dhe Lorik Cana, Etrit Berisha dhe shumë të tjerë. Pra, shqiptarët u bashkuan në fush. Pse nuk e bën politika? Pse nuk e merr këtë shembull politika? Oer, do të them një diçka që ta dish mi, ta di, jo ta di, se e di, po do ta them, e di, ti e din gjithë. Politika është aktiviteti më i pandershëm që punon kundër demokracisë. Dhe demokracia është ilaçi që e mundohet ta shëroj, po vetëm sa e kurën. Po të herë për politikën botërore apo të shqiptare? Për politikën botërore, në përgjithësi se ka thënë Immanuel Kant këtë. Filozofi madh gjerman. Jo filozofi madh gjerman, po filozofi më i madh i historisë, filozofi më i madh i epokës moderne. Dhe politika punon pandershmërisht. Pa jo shqiptare. Është pandershme. Bile nuk është momenti për të thënë, ka thuhet edhe një fjalë negative shumë për politikën. Politika punon për interesat e vet dhe është në kundërshti të hapet me shoqërinë. Zoti Kapiti, kemi bërë... Dhe ajo që ndodhi në Beograd i tregon gjithmonë ne po dalim përpara politikës. Ne shqiptarët jemi më përpara se politika, se pushteti.
Ne jemi shumë përpara se ato. Luan kombëtarja dhe bashkohen të gjithë tifozët e Tetovës, tifoz nga Ulqini, tifoz nga shqiptarët e Kosovës, madje edhe tifoz të diasporës. S'ka gjë më të bukur apo jo, zotë Kapiti? Pikrisht kësaj ju ka trem gjithmonë armisht për çfarë që kemi. Jemi një kombëtarë shqiptarëve që mos I lejmë të bashkohen. Se ne edhe instinktivisht e kemi një gjak patriotizmin dhe një krenarin kombëtare. Se ti e di shumë mirë që edhe kur bëhet koncert në kohën e Verhoxhës, kur shkoshin tonët për të atje, shqiptarët mlidheshin kudo. Po, politika në Shqipëri, zotë Verë, gjithmonë ka pa se I takon politikës shqiptare, I takon Tiranës dirigjimi I panshqiptarizmës. A ka takrin Tirana, pasi kemi edhe iniciativa për të përshëndetur mbledhjet e përbashkëta mes kabineteve të dy kryeministrave, të Tiranës dhe të Prishtinës, bëhet simbolikisht në Vlorë dhe ngjarje të tjera të kësaj natyre. Këto duhet heqim dorë nga këto simbolika, duhet veprimi. Më mirë të veprosh pa ekspozu, të veprosh, të japësh rezultate, se sa të bosh simbolika dhe pa rezultate. Unë s'po shoh gjë kundër rezultatet. Ju duket fasadë kjo lloj mbledhje? Fasad, bile kemi edhe fasada tjera, kemi edhe retorika patriotike të jashtëzakonshme. Të llojit? Po, të llojit për shembull, Enver Hoxha bërtiste diktatori komunist, bërtiste namin, do kris pushka në Beograd dhe këtu e do bëhet nami atje, ai thjesht bënte propagandë për të mbrojtur. Se po him qyshke Enver Hoxha. Për dy gjëra Enver Hoxha ka dashur Kosovën. Për dy. Cilat? Thjesht. I thoshte për t'i thënë popullit shqiptar, rrini urt se shikoj ç'po heqin ato me Serbinë. Dhe dyta, për t'i thënë Serbisë, se para se të vish këtu, do të dëzhdukësh 2 milion atje për interesa politike. E kështë mburoj. Po, sa do patriot të ishe në Kosovë, në qovë se nuk ishe bëmbindje ideologjike marxist-leninist, e s'kishe në vend Shqipëri. Kur djetë që marxism-leninizmi ka qenë ideologi terroristë të konsiderojnë përëndim. E si mund të ndimon të ajë regjim që është në Kosovës, ku a ishte izoluar? Pra, diktatore e përdori Kosovën si një barikat par në një rast sulmi të mundshëm nga Jugosllavia. Për t'i tregu pra këtyre, shikoni që po heqin atje me mu jeni mirë, pranoni mu. Kurse atyre për t'i thonë, ej, para se më rrezikoni pushtetin mu këtu, duhet të zhdukni 2 milion atje. Pikërisht, kjo lloj rezistence, sidomos u intensifikua pas vdekjes marshallit Tito dhe me nisjen e revoltave në Stari Tërg, apo jo? Minjere Trepshës që edhe sot, duket se ka hapur debatet mëja. Unë do të themi një diçka, jo për të thonë se unë jam me origjinë nga Kosova dhe kështu, po do të themi një diçka, Kosova ka një specifik të veçantë në ashtu, dhe perëndimi duhet të jetë mirënjohëse. Pavarësisht se regjimi I Titos ishte një regjim demokratik. Në dukje? Shumë, jo në dukje. Në krahasim me Shqipërinë dhe me lindjen, ka qenë me pro perëndimor, ka pasur me lirime të drejta, regjimi I Titos. Por, kundër shqiptarëve është ndjek një politikë shumë djallëzore për të bushatisë Kosovën. Hapeshin konflikt. E megjithatë, janë shqiptarët e Kosovës të parët që krijuan krizën në kampet socialiste. Para Polonisë. Qysh në vitin 45 janë bërë luftë, qysh në vitin 1968 kundër komunizmit jugoslav. Dhe në 81. Pra këtë është merite shqiptarëve kjo që janë kundështarët e parë që kanë kundështu një regjim komunist. Bile regjimin më liberal të Europës ndoj që ka qenë. Ato gjithmonë duhet të kejnë prasish, ne duhet të krenohemi atë rezistencë atje. Se ato e kanë bërë edhe luftën për pavarësi, janë zhdukur me mira, ju nuk e, për shemëll, ne nuk flitet që në Toplicë që është për te Kosovës dhe që quhet Shamëria e Kosovës, 650 fshatra shqiptare atje janë dëbu parë në vitin 1877-78, janë vrarë 70.000 dhe janë dëbu 200.000 e kanë paguar shtrejt. Kosova e ka paguar shumë shtrejt rezistencen. Luftën kundër Turqisë dhe luftën kundër... Po, politika shqiptare, pse e quaj unë politikën shqiptare, pse e kam punën me politikën shqiptare? Po të kishte qenë politika shqiptare në nivelin dur që në qlirimin e Shkupit. Në vitin 1912 aty duhet shpallu pavarësia dhe kryeqytet Shkupit. Automatikisht do të bashkoheshin të gjitha vilajetet.
Deri në vitin 1900. Se çikte, edhe Miladin Popovici kur mori pjesë në themelimin e Partisë Komuniste Shqiptare, në një relacion që i qendë Tito sot këtu ka 8 grupime. Ka është një kaos i vërtet. Të gjithë vinë spionojnë për tjetër për njëri tjetrin tek unë. Pra, ne shqiptarët çuditërisht i bindemi të hujt. Është koha ti bindemi vetvetes. Edhe në Shqipëri i dini shumë mirë se ja këtë Dan Everts se nuk kujtohet vinë për të pajtu, thjesht për të hyrë në parlament duhet një garanci ndërkombëtare. Zote Kapiti, kemi bërë autostradën e kombit, arterien Durrës-Kukës-Prishtinë, por një arterie ku rrjedh pak gjak. Duhet të jem deri diku kritik, pasi në rastet e sezonit turistik, kur fal turizmin patriotik në Durrës vjen valuta e shqiptarëve të Kosovës, vjet trau i doganës, automjetet e shqiptarëve të Kosovës presin në rall për 4-5 orë për të hyrë në qytetin e Kukësit, madje presin 2-3 herë më shumë se sa i duhet për të përshkuar segmentin Kukës-Durrës. Pse ndodh kjo? Ç'është ky tra dogane? Kjo pyetje, zotë Vert, kaq e detajuar, tregon se ju e njihni shumë mirë realitetin dhe ju po jepni edhe po e tregoni realitetin. Ktu nuk ka nevojë sepse. Pse dihet? Është politika. Nuk i intereson politikës, i intereson interesi personal për të pasur pushtetin. Një politikë që punon thjesht për pushtet, për të marrë pushtet dhe pjesë të pushtetit dhe që ka këtë objektiv, nuk i intereson kjo punë. As bashkimi, as afrimi, as bashkimi shpirtëror, as kjo, nuk i intereson. Është faj politikës, ato e kanë faj. Më shumë e Prishtinës apo e Tiranës? Po faj. Kjo, politika e Tiranës dirigjon. Kjo shifet akoma. Megjithatë, kemi raste kur eksponent lartë qeverisë kanë shkuar në Preshev, ka qenë kreu i parlamentit Ilirmeta, ka qenë kryeministri zoti Edi Rama, kanë shkuar në Preshev dhe kanë dhënë mesazhe të forta për shqiptarët atje. Ju si i përktheni këto lloj mesazhesh? Diplomaci apo ndonjë gjë tjetër? Në Preshev ekziston një komunitet i madh shqiptarësh, janë 200.000 që nuk kanë të drejta. Nuk kanë as maternitet. As maternitet, nuk kanë asgjë. Është pozitive, duhet të thënë, është pozitive vizita, sidomos e kryeministrit. Sepse vizita e Ilir Metës, që thoshte të heqim vizat me Serbinë. Edhe qofte një anshme, kjo që një inferioritet. Kurse vizitën e kryeministrit e Edi Rama, për të thënë të vërtetën, unë kam për atë vizit që folin Beograd dhe që ishte në Medveç, në Preshev në Medveç, duhet të themi, ishte një sukses politik. Të njëjtën deklaratë ka dhënë edhe Mojsiu në Beograd, presidenti ynë. Unë nuk po them se çfarë tha, sepse ky tha që njihe Kosovën, po fakt Kosova është një realitet i njohur nga 108 shtete botërore, është nga 23 shtete, pra ai tha një realitet që është, dhe këtë realitet Serbia e di shumë mirë, që duhet ta njohë, por e dëgjoj nga një shqiptar. Kjo është avantazhi i madh se ta tha një shqiptar njihe. E ka thënë edhe Alfred Mojsiu. Bile Alfred Mojsiu është një nga është presidenti për mua më i suksesshëm, më patriot që ka pasur Shqipëria. Ka qenë objektiv. Ndërsa në ku është suksesi tjetër i Edi Ramës në Preshev që propaganda serbe dhe deshe ta pengonte. Tashi a ja dha historia, a është merit personale, unë nuk e di. A ja dhan rrethanat historike si çështë po ama të shkosh atje të bëhet një miting aq i madh. Një pritje aq e madhe si kryeministri i Shqipërisë, se po të kishte kushdo kryeminist që po të shkonte atje do ta presin se aty ata e kanë Shqipërinë idhull dhe kanë të drejtë, pa ama ajo pritje atje që bë, e ekspozoi botërisht, shiko, i tha, me vërtet ka në Mitrovicën veriore serb. Po shikoni se është kjo, e ndërkombëtarizoi jashtë masës. Pra, pra tashi kjo ka avantazhin e vet. Se unë kam shkruar ke libri Triumfi Kombit 10 vite më parë që ato të drejta që duhet të marrin pakicat serbe në Kosovë, ato të drejta duhet të marrin në mënyrë automatikisht Preshevë dhe Medveçë. Në rast të kundër ne jemi inferior. Zoti Kapiti, pra, kryeministri ka meritën, ja dha shansi historik apo është e vetja personale, këtë duhet ta pranojmë. Çdo veprim që është në dobit kombit duhet përshëndetur. Pra, ju thoni që kjo vizit sponsorizoi çështjen e shqiptarve
që banojnë, e shqiptarëve etnik që banojnë në territorin e Serbisë Jugore, siç njihet sot. Pra, Mitrovica Veliu, pra, I ka dhënë një farë balancë, se çfarë të kërkojnë? Se shiko, të drejtat më të mëdha që ka minoriteti serb në Kosovë nuk I ka as minoritet në asnjë vend botës. Do ta shih duhet të marrin edhe këto. Zoti Kapiti, më tre korrik të vitit 2014, Togo, ky shtet I vogël afrikan, ishte I fundit që njohu të pavarur Republikën e Kosovës, duke arritur në 107 shtete. Por kemi një diplomaci serbe mjaft fort, e cila në Afrikën e Veriut, në Egjipt, Tunizi, Algjeri, Marok e të tjerë, ka lëbuar që të mos njihet pavarësia e Kosovës. Ndoshta vjen edhe nga angazhimi I Titos të diplomaci që mblodhi rreth vetes të paangazhuarit. Përse këto shtete, të cilët përmbysin edhe diktatorët, janë shtete myslimane, nuk e njohin Kosovën pavarur. Përse më shumë, ta bëj pyetjen tepër thjesht. Përse më shumë I binden diplomacisë serbe për të mos e njohur sesa asaj shqiptare të Tiranës. Kjo I ka rënë të thellë se dikur Jugosllavia, sidomos Tito, pat kriju si në kuadrin e botës së tretë, si udhëheqës I botës së tretë Tito, ka qenë diplomat I madh, dhe të gjithë botën muslimane krijoi një prestigj. Dhe ato vende akoma janë atë nivel. Nuk është akoma, për Jugosllavia, zotë Kapite. Ato akoma e kanë simpatinë e vjetër. Mos kujto ti se ato shtete, ato atje janë as të pjekura politikisht, ato akoma e ngatrojnë atë problemin. Dhe e kanë akoma serbët si politikanë që janë e shfrytëzojnë këtë moment të simpati që kanë pas dikur. Dhe quajnë veten deri dikur e quajnë veten si trashëgimtar të Jugosllavisë. Pra ato punojnë për atë punë. Kanë miq. Do ta di shumë se atje regjimet nuk janë demokratike. Sigurisht, po megjithë mas pranverës arabe... Jugoslavia, Serbia ka një propagandë, ka një propagandë shumë të fortë, lobon shumë. Ka një diplomaci të fortë, një infrastruktur të trashëguar nga Jugoslavia. Jugoslavia, Serbia ka shekuj që punon, do të them një fakt, që ku ka qenë perandorin turke, pa e fitu pavarësin, ajo kishtë shpërda agentat në përgjithë Balkanin, ku kishtë edhe regjistën të ku ka Serb, ku ka municione që ka, bënte projektin për të ndërtu, edhe nën perandorinë turke, kurse kishte kriju shtetin. Ato punojnë. Punon politika. Po diplomacia shqiptare ku është në këto momente? Diplomacia shqiptare, po ta shikosh gjatë këtij tranzicioni, në për atje kanë qenë më shumë qendra biznesi, qendra këtim valute, po çat themi më, nuk ka punu. Detyra e diplomatit shqiptar është ta përfaqësoj, ta reklamoj shtetin. Nuk duhet shku diplomaci politike për të shërbyer propagandës politike, për të lobu për partinë që do marrë pushtetin këtu. Më e kuptohet? Zoti Kapiti, si mund të rrëzohet mekanizmi vetës ruse në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara në mënyrë që Kosova të bëhet antare me të drejtat plota? Duke vazhduar projektin e njojeve, apo si? Kjo punë, kësaj punë, mendoj, zotë e verë, se është një pytje shumë e thellë. Pikërisht, po ju jeni dhe njohës, diplomacist, ndaj po ju pyes. Këndë vështrimi juaj, që t'njohë. Rusia është një shtet I fuqishëm, duhet marrë në konsiderat, se bota, o erë, me vërtet demokracia, po në bot vendosë forca, potenciali, këtë ta kemi të prerë. Rusia është një shtet I fortë, po ka mrapa dhe Kina. Kina duket sikur është në rolin e abstenuesit më tepër. Po si do qoftë, Kinën. Pastaj, sa të përfundon njohja për shteteve të bashkimit evropian, Rusia do t'izolohet. Pikërisht, janë katër shtete, është Slovakia, është Kipro, është Rumania dhe Spanja që nuk ka njohur pavarësinë e Kosovës. Kur mund ta njohë bashkimin evropian? Këto shtete, për shembull, Spanja ka problemin e baskëve. Dhe thotë mos më ndodhin kjo. Rumania ka punën e hungarezve. Në Transilvani. Po, kurse përsa I përket Greqisë, Qiprës. Slovakia, Greqia dhe Qipra. Serbia dhe Rusia. Është kjo bosht I vjetër antishqiptar? Këta janë ata që se ka njohur Shqipërinë, kanë punu për këta, këta janë korelacion, po mu me që ditë, me që e preke këpu, mu me që ditë fakti I Greqisë. Se, si që ka thënë edhe Bismarku, që
shqiptarët dhe greket, se po kalojmë në aspekte më të thellë, shqiptarët dhe greket I kanë rezistu shumë invadorëve slav, po dhe turqëve. Dhe si ka mundësi që greket u bën armiqtë tonë në vitet 1820, kur dhe pavarësinë e morën prej nesh? Kjo është abje më madhe. Dhe shkaku kryesor I kësaj është politika panslaviste. Ç'është panslavizmi? Panslavizmi mos ta ngatrojmë me fen, ortodoksinë. Ortodoksia është fe. Dhe feja është universale, nuk ka dallime etnike. Mirë po. Madje patriotët më të mëdhej kanë qenë ortodoksë në Shqipëri. Panslavizmi e shfrytëzon ortodoksinë. Dhe ç'bën tash? Duke e parë politika panslave se Greqia ka simpati Anglia Franca si trashëgimtare e kulturës helenike edhe kështu dhe kishte mbështetje ajo nuk mund ta ti ditë më haptës për ta zgjesu Greqinë dhe përdori ortodoksinë për ta futur në ombrellën e vet Greqinë por ama djallëzia sa ishte kështu sa e donte Bullgarinë e madhe që ne gjetë të dilte Bullgaria dhe në rast ajo do të pushtonte Istanbulin çingeli pastaj Greqisë dhe vërt mbrojtja e vërtetë të perandërisë bizantine kemi qenë ne shqiptarët, kanë qenë fisi shqiptarë Dardan. Atë janë bën lufta. Shqiptarët e sotëm në Kosovës. Po, atë janë bën lufta për ta mbrojtur Bizantin. Madje Justiniani ka qenë perandor Dardan, shqiptar. Pra, Bizantin e kemi mbrojtur ne. Edhe Greqia pavarësinë ka marrë prej asaj derisa atë boçarin e quajnë Leonida modern. Pra, e kemi po siç ka thënë dhe historiani profesor Abaz Ermeni, ne shqiptarët gjithmonë kemi punuar, por prej gjakut dhe koska tonë kanë fituar të tjerët. Dhe do të thëja një diçka, ai ka qenë një patriot, një profesor, një nacionalist, dhe do kishtë qenë mirë shqiptarët të lexonin historinë e ti. Zotë Kapiti, jemi në minutat e fundit e misionit, çfarë mesazhe keni për dhënë, apo çfarë keni për të shtuar? Paka shumë mesazhe është i qartë, duhet të themi që politika shqiptare të vetë në krye të punëve të kryjë misionin në shërbim të popullit, në shërbim të kombit, dhe t'i lejë grindjet. Tjetër, duhet pa tjetër një rezistencë, kur them shoqëria civile të angazhohet, se shoqëria civile është marrë pengë, është kapur nga kryetar partish, nga kryetar shëqata, gjithë farshe, vetëm ama këta kryetarë e kanë privatizu vullnetin kolektiv dhe komplet vullnetin e kanë futë në një vullë. Bëjnë matrapazliqe dhe akrobacia më të shumtuar dhe më të padurushme, që nuk e le koha për ti. Të falenderoj, zotë Kapiti, shumë për mendimin tuaj të vyre që dhe të studi në Meridianën të mëdhjet, të nderuar të rishikues, Meridianën të mëdhjet në Adrenet është dritarja hapur e mendimeve, opinioneve të ndryshme, analizave. Që vërtet e bukur kjo analizë në këtë jubilet të madh të shqiptarëve të Kosovës. Është ky momenti ndarjes. Miru pafshim.